prender uartele și cu est emisioni ton. Jakub, o takohemi me këndin e mysafirit për ditën e sotme dhe me qënë se edhe disa dit kemi motin në favor tonin e vendosëm që ta shfrytëzojmë se jo në këtë ambient kaq të bukur me një bisedë kaq relaksuese të cilën sot do zhvillojmë në kuadër pra të emisioni ton. Kam dirin dhe knasin që sot para ekraneve televizive të flasim me një djal i cili po e tregon veten dhe talentet e tia në shumë drejtime. Do flasim sot për që të gjitha drejtimet, por kryesisht jemi takuar në fakt të flasim për përjetimin e ti apo debutimin e ti si aktor në një film belg, i cili titulohet Fiske Park, nëse nuk gaboj Almedin, por gjithsesi për detalet e kemi Almedin Ismailin sot me neve për të na spjeguar gjithë këtë eksperiencë kaq të bukur, pa haruar që do flasim edhe për futbollin pak. Almedin, mirë se vjen në emisionin tonë, është kënaqësi që javën ta përfundojmë në një farë mënyre pak më relaksuese, ku e cika se sot do flasim mbi debutimin tënd të parë në një film serial në Belgjik, por pse jo do flasim pak edhe për futbollin, dashurinë tënde të parë. E nisim me filmin, pasi që është diçka më aktuale, është diçka që me të vërtetë ka ngritur bujë nëpër portalet, nëpër mediat e tona, pjesëmarrja jote në filmin Fiske Park. Na shpjego fillimisht çfarë do të thotë fjala Fiske Park, ne si shqiptar që nuk e dim gjuhën, dhe pastaj na shpjego momentet që nga fillimi i audicionit deri në transmetimin e serialit. Përshëndetje Fjolla, është kënaqësi me kërmesin e juaj. Spari, du të falemdroj për shansin që ne la me tregu audiencës tonë se çka është puna jonë që jetojmë jashtë shtetit dhe çka merremi ne atje. Fiske Park është një serial i cili tema e saj të kyçë është rreth një vendit i cili ku ndodh një tragjedi ku vdes një këngëtar belg. Dhe këngëtar i njohur nëse nuk gaboj. Këngëtar shumë i njohur belg, Bent van Looy, i cili ndron jetën aty në atë vend. Për atë arsye si çdo, domethënë si shumica e skenave zhvillohen në atë vend. Uh-huh. Dhe për atë arsye ka marrë emrin Fiske Park. Uh-huh. Do thotë vendi titullohet Fiske Park. Më tregos si kuptove që po ndodh një audicion për një serial të tillë, kush të informoi dhe nga e mori guximin si një futbollist të thuash ta sprovojmë. Po. Isha në shtëpi dhe kur menaxheri i cili merret me këtë punë po më tregon që është një audicion për një serial. Por shanset ishin shumë vogla për arsye se ishte roli ishte një cilë në luajën në serial ishte një bosnjak. Mhm. Dhe unë nuk e flas gjuhën bosnjake as gjuhën maqedone të drejtën. Por ja që dhe ai më tha që nuk të kushton asgjë nëse kishe provu. Dhe vendosa që të shkoj të marr pjesë në audicion, ku ishte edhe kishte shumë konkurrenca ishte e lartë. Dhe vendosa që të marr pjesë, ku dhe ishte një ditë shumë që s'muj me harru kur njëtë, për asyje se ishte një ditë që arrita me kuptu për vetë vetës diçka që posedoj une. Jo vetëm talentin e futbolit, por edhe diçka tjetër, gjithë në kategorinë që nuk ka të lidhe të bëjë me futbolin. Mm-hmm. Do thot nuk arritet ta kuptosh vetëm ti se ke një potencial tjetër, por arritet ta kupton edhe një regjisor fenomenal, një regjisor shumë i njohur në Belgjik, ai i cili le të themi vendosi për ardhmërinë tënde apo për fillimet e tua si aktor. Realisht ishte fjala e tij që të bëri ty të jesh pjesë e serialit, madje të jesh me një rol kryesor. E cike se nuk flet gjuhën bosnjake si dhe gjuhën maqedonase. Çfarë sfide ishte kjo për ty që të luash një serial me një rol ku duhet të flasësh një gjuhë që nuk e njeh? Ishte një sfidë shumë e madhe, për arsye se çdo pjesë tekstit është dashur ta mësoj përmendës, për arsye se nuk e dish edhe çka do të thotë ajo ne. Mm-hmm. Po ja që mënyra e lojës, mënyra e lojës që ka pëlqyer regjisorit shumë se ajo çka do ta them. Mhm. Se gjatë audicionit kishte gati një orë audicionit cili kishte që të testonte në shumë aspekte, në njërën se si luën, në njërën se si fletë, në njërën se mimikat edhe shumë gjëra. Mm-hmm. Edhe ata i kam pëlqyer shumë reagimet e tua. Reagimet e regjisorit se sa mënyra se çka do të jetë teksti po. Për në serial. Po. Do të jetë ja, drejtë pas tave
iman të vërmur të dhe e një kvist vë niks, i kvist, ja, alin të atik i të shistolën atë, ma iman të vërmur të nëve, i këdu dhe nëvejt. Po. Ku dhe ishte switch shumë e madhe, parasyje se gjatë komplet serialit, e kam pas vetëm një fjallë holandisht, gjithë qëre qëtëri tekst ka qenë vetëm në gjurën bosnjake. Po, flasim për atë fjallën holandisht, nuk do e zbulojmë sot para ekraneve televizive, por ajo që është shumë interesante, është se fjalla, apo ajo pjesa e filmit që ke thënë ti, është vërë challenge në Belgjikë. Si e prite këtë moment, ku diçka ndoshta një pjesë e jotja, cilën nuk e ke konsideruar si shumë të rëndësishme, vazhdo një muaj e gjysëm në Belgjikë të jetë, le temi si një zbavitje e qytetarëve apo e të rinjve. Ishte, fjala nuk ka qenë ashtu si kur ne e themë në serial, ishte ka qenë pak më ndryshe. Diçka improvizuar. Diçka që e kam improvizuar ti për ati, dhe ka shku shumë mirë. Do të të shprit aq mirë, sa që në atë moment edhe regjisori më tha që Almedin ka thënë shumë mirë kreative, mirë shumë të lezetshme ka thënë atë fjalë. Po ja që nuk kem prit asnjë, nuk e kem prit që do të jetë aq aktuale ajo fjalë. Cila një muaj gjithë ku jam parë në rrugë apo secili Facebook apo rrjetet sociale ka qenë stërmbushura me atë fjalë, stërmbushura. Po, por nuk është ky suksesi i vetëm i serialit. Seriali ka filluar tashmë të bëj rrugtimin e tij nëpër festivale, nëse nuk gaboj. Tashmë është pjesë e dy festivaleve të mëdha në Gjermani dhe në Belgjik. Më trego pak për këtë pjesë. Do jesh edhe ti pjesë e festivaleve apo ndoshta vetëm filmi do udhtoj nëpër këto festivale? Festivali parë që do të mbahet në Belgjik është në Duket, nëse nuk gaboj, është në këtë javë, është duke u mbajtur atje, ku seriali jonë është i nominuar si skenari më i mirë, aktori më i mirë, montazha më i mirë në Duket, nëse s'gaboj. Dhe muajin tjetër prej 6 tetor deri me 12 është i nominuar në film festival në Berlin. Dhe kjo është definitivisht një arritje e madhe edhe për ekipin e filmit serialit, por edhe për ty si një aktor i ri i cili synon të arrijë diçka. E dim se nëpër festivale bëhen gjithë ato marrëveshjet më të mira apo gjithë njohjet më të mira, shkojnë regjisorë nga më të ndryshëm. Unë uroj që me të vërtet të të shoh dikush dhe rrugtimin tënd mos ta ndalësh këtu. Më herë duke biseduar e cike se ke qënë pjesë në ndonjë filmi të shkurtët, më trego eksperiencën tënde në Belgjikë, sa ndryshon prej realizimit të filmave në vendin tonë? Prej filimit, deri mbarim, është 100% në mënyrë tjetër, si në aspektin profesional, në aspektin e zgjedhjes aktorëve, këtu tek ne, cike më herë se tek ne... Nuk kemi dëgjuar shumë para audicione. Audicione nuk dëgjoj se ka dikun, se po... gjatë shkrimit du shkru skenari vetëm aktorët janë përzjedhur, kurse atje shkruet skenari, kontrollohet skenari, mënyra e të shkrumit, a duhet në ndryshohet në gjo, pastaj bëhet audicioni për aktorët. Dhe kisë filmi funit i metrashi e shkurt që ka qenë atje, ka qenë një kulojnë një fëmi jetim. Dhe jumë në atë periud e kam pas atë karakter gjatë tërkohës me vete. Parashyje se nuk guzoshe as pak të lëshoshe prej dore, parashyje se ishte një rol shumë i vështirë. Mënyra e lojes, mënyra e mimikës, mënyra e tekstit ishte shumë e vështirë, dhe ka qenë një sfit gëzhe e vështirë, por e që ja dollëm, më fund ja dollëm mendimin e regjistorit, mënyra e punës, mënyra shumë mënyrë profesionale, parashyje se eshin të që nuk shkonte në gjohë, keshim 5 minuta pauzë të diskutojmë se cila mënyrë është më e mirë për me zgjedhu këtë temë për nesër. Po. Çfarë roli luan në Fiske Park ti? Ti kthehemi edhe pak serialit për të zvuluar ndoshta për gjithë ne që nuk do kemi mundësi ta shikojmë. Cili është roli yt të cilin ti e luan në Fiske Park? Në Fiske Park kur ne luaj rolin e Jurgis Pavlovic, një bosnjakut, zbashku me vllahun që gjendem aty, i cili e luan aktori Vildan Maksuti, një mik shumë i mirë imi, dhe ku luajmë bashkë dy vëllezër bosnjak. Dhe ne jemi që dojmë të magjistrojmë në Belgjik dhe kem një projekt tonin që fillojmë atje. Projekti quhet Nasha e Bosna, ku dëshirojmë që çdo bosnjak i cili ka arritur në Europë, ta rikthejmë në Bosnjë,
ku ta jep kontributin e ti në lëmin e që ka studiu e ai. Caktuar. Caktuar, po, dhe filluam që ti rikthejmë, por ja që ajo kampanjë ishte shumë shpejt u ndalua për arsye se kishim të bëjmë me njerëz jo të duhur në atë aspektin profesional dhe u dënuam nga shteti Bosnjak që e dëmtu imazhin e Bosnës në euro. Reputacionin. Po, dhe u dënuam me 140.000 euro. Ku dënuam shumë e madhe. Një shumë e madhe ku deshim ne që ta paguajmë atë shumë për dëmsh problem ndaj shtetit. Po ja që nuk kishim mundësinë ta paguajmë dhe u detyruam që të punojmë, fillojmë punojmë në Belgjik, në tek vendi i atij radio prezentatorit ku merr pjesë edhe ai, cili quhet Thomas de Sutter. Dhe ishte një fillim shumë i mbar, një fillim ishte shumë kënaqësi e madhe me marr pjesë në me një njerëz profesionist. Po, më intereson kjo pjesa tjetër që ma ceke kur po bisedonim prapa kamerave. Ishte një moment shumë interesant ku pjesë e rolit tënd apo pjesë e skenës ishte edhe vjedhja e dy peshqive. Unë sot për herë të parë po dëgjoj se kemi peshk me një shumë kaq të madhe të hollash i cili me të vërtet kushton shumë. Kjo ishte pjesa interesante e cila më pëlqeu tek filmi edhe pa e parë, pasi që kuptuam diçka të re që ndoshta nuk e dim. Në pjesën e filmit, ti dhe vëllau yt, në këtë rast Vildan Maksuti, duhet të vidhni dy peshqi. Ma të rego tash kjo pjesa si lidhet. Po, për ta rekthy borxhin, për ta pagu borxhin në Bosnë, ne vendosim të punojmë, por ja që me shumën që përfitojshim, nuk kishim mundësi ta paguajmë shumën. Po. Dënimin. Dhe ja që njëri prej shokve që kishim njoftu në atë moment në Belgjik, na tregoi se në atë liqeni, vend, në vend, në atë bazenin i cili kishte ai artificial që kishte ndërtu vet, ati ishin dy peshqe të cilet kushtonin një shumë maramen, se 60.000 euro kushtonin dy peshqe. Ja që edhe ne vendosëm t'i vjedhim ato dy peshqe, që t'i shesim dhe me ato parat, me ato t'hola, gjysmën e borqit. Po ja që në atë moment që unë e futëm në ujë për t'i vjedhe ato dy peshqe, në atë moment ndodhë vrasja, në ajo vrasja makabre, cila ai këngëtari ndron jetë në një mënyrë që deri në episodin e fundit nuk merr vesh as nuk dihet se si ka ndodhur. Besoj se të dyshuarit jeni ju Almedin pasi që në ato momente jeni gjetur aty në rast. Po. Fatmirësisht lirohemi ne në fund prej asaj akuze, kështu që po gjithsesi gjatë të tërë serialit. Që të tërë serialit jemi ne ata të cilët dyshohet. Po. Filmi u prit shumë mirë edhe nga të rinjtë e vendit në Belgjik, por edhe nga masa. A keni biseduar ndoshta që të bëni edhe sezonin e dytë, pasi që po kërkohet po i njëjti, a keni biseduar ndoshta për këtë pjesë, apo momentalisht ngelet vetëm sezoni i parë? Publika ka pritë sezonin e parë shumë, mjaftë shumë mirë, edhe shpresojmë që të vjenë edhe sezoni i dytë, ku publiku e kërkon pa dyshim. Po ja që ata ngelen duart e regjisorit, producentit, cilët atë prapë vendosin për atë gjë. Po ja që ne si aktor shpresojmë, sepse është... Jeni të gatshëm për sezonin e ditë. Jeni gatshëm natyrisht, mbajmë kohë si gjithmonë për projektet lloj të tillë. Unë e cika se debutimin tënd të parë si aktor me rol kryesore ke patur në film, por kjo nuk do të thotë që ti nuk ke ndeshur kontakt me publikun, nuk e hasur në festivalet të cilat trajtojnë aktrimin. Flasim pak për festivalin e mrekullueshëm të stand-up komedis, ku është hera e tretë për ty ku do marrësh pjesë. Festivali mrekullueshëm me atë që arrita ta kuptoj që më spjegove do të të prapa kamerave, kisha dashur po të njëjtën ta flasim edhe para teleshikuesve tanë, është një festivali stand-up komedis, jo stand-upit ne që jemi mësuar ta shohim, është shumë sfidues. Nga ideja që të marrësh pjesë aty, nga e gjete veten si një stand-up komedian dhe si të duket të interpretosh para një publiku të madh, para një jurie profesionale. Po në serial kemi një komedian holandez i cili merr pjesë aty dhe ai quhet Jan Jaap van der Wal dhe ai është ajo shtytja kryesore i cili tha për çfarë arsye nuk e provon kur veten, para se të përshol diçka në ty. Dhe ai ishte shtytja kryesore e cili edhe më ndihmoi, më dha disa ide, disa
disa ndimat vogla, disa koneksione atje, ku edhe vendosa të marrë pjesë në atë festival. Interesante këtu është këtu që nuk përgatit as një gjohë prej shpisë, në tot shkon futesh në skenë, e keni kufjen vesh dhe çdo fjalë e merr nga juria profesionale e cila gjendet para teje. Do thot nëse unë ta jap një fjalë telefoni, ti duhesh të bësh story nga telefoni. Një story aty për aty për telefonin. Dhe pastaj është pjesari i dytë i jurisë, ai e vazhdon me një fjalë tjetër ku duhesh ta krijosh apo ti lidhesh. Ti lidhesh atë me temën tjetër që ta jap, atë fjalën tjetër që ta jap personi ditë i juris. Dhe është gosha sfiduese për arsye se duhesh ta ndosh trunin në dy pjesë. Po, ajo pjesë që fillon me kriju diçka, pjesa tjetër që fillon me thon diçka. Po. Dhe ti sa do sfiduese që është, thua se e pëlqen më së shumti këtë pjesë. Është një gjë që cilën ndina shumë i lirë, ndina jo i kufizuar, sepse kur jeni serial apo në film je i kufizuar me ke skenarin cilën duhesh ta thuash dhe aq. Po. Ose këtu nuk ke, këtu duhesh sa energjike. Aq jep. Po. Pas pjesëmarrjes tënde këtu shumë të suksesshme, e di se ka patur paragjykime për pjesëmarrjen tënde si shqiptar. Më trego tash si po ballafaqohesh me gjithë këto gjëra kur dëshmove se ndoshta nuk je si shqiptar atje, për fat të keq na ka dal zëri i zi mbar gjithë botës. Bëjmë shaka, por ashtu është realisht. E cik edhe vetë se ka patur paragjykime në fillim. Shumë të mëdha. Para se secilin rradh që u prezantosha para publikut ishte vjen ki shqiptari dhe ja që herën e parë ka qenë ajo energjia nuk ka qenë e njëjtë si kur edhe në tretë. Para se nuk e ka njoftë Almedinin se kush është, çfarë kapaciteti ka Almedini, çka do të thotë Almedini me çka do të tregon aty. Edhe pastaj erën e ditë ku kam shku, kam dëgjuar shumë prej shumë publikut, prej shumë njerëzve prej publikut apo prej organizatorëve që fillimi kur ke ardhur, kem prit, kem shikuar me një sy tjetër para se që kam pas paraqitjet. Ndaj me je, po e që shtash, ju në mësu, me mënyrën lojës e mësu, me Almedini njën, dhe më thonë, gjithë gjë shkon regull ashtë. Po, stand-up i kërkon improvizim të jash zakonshëm, kërkon koncentrim të madh, të lexuarit ndoshta, të diturit, informacione nga më të ndryshmet, por më trego për pjesën e improvizimit, e si ke se edhe në serialin ke bërë improvizime nga më të ndryshmet. Si e pritën regjisorët këtë pjesë, e dim se jo shumica regjisorëve duan nga aktorët improvizimin, madje disa ndoshta duan shumë t'i përqendrohen skenarit, mos dalin asnjë moment nga ajo po. Originalja, kemi edhe regjisor që shumë pëlqejnë që kur aktori improvizon, ku e gjete veten ti në serialin? Po ja që në audicion ishtë për atë gjë, që regjisori e shë aktorin se sa kapacitet ka aji. Ja që në gjatë audicionit ndoshta e ka pa se kam më shumë dëshirë të improvizoj spari, edhe pastaj të shohim se cila verzion është më i mirë, dhe ajo i ka pëlqyer shumë regjisorit, ku fillimet e qirimeve ishin fjala e parë që ishte Almedin kam dëshirë shumë të pa mënyrën në lojën tonë, si po e luajmë mënyrën se si po aktron, si po mimikën si po përdor, kam më shumë dëshirë të shoh në atë aspekt se sa ti je i kufizuar çka e she ta lexosh apo çka ta mësosh nga jashtë. Almedin, kjo është hera e parë për ty që po sfidohesh me një diçka shumë të madhe dhe si fillim është shumë i mbar. Unë besoj se për çdo aktor kishte qenë shumë i që fillimet ti ket në një farë mënyre si e jotja, në një serial të shkëlqyer, të hatashëm, me paga shumë të mira, të voliqme, me një ekip të jashtëzakonshëm, me kolegë. Një fillim ishte shumë i mbar, po si ti e pret të ardhmen tënde në botën e filmit? A mendon se do shkoj gjithë shka kështu, apo mendon se do ndeshesh ndoshta edhe me probleme, probleme të cilat ne i kemi në vendin ton, për fati që ishe në Belgjik, ndoshta nuk e arritur ti përjetosh. Jo, problemet që i kemi këtu nuk janë atje. Është në botë tjetër në filmit, ku për secilin film apo serial ta merr mendja që të shkosh në audicion je i lirë, do të mund të shkosh pa kurfar problemi, nuk je kufizuar nga askush. Pa frikë. Sepse secili projekt që fillohet atje që të realizohet është patjetër duhet të kalon disa faza. Dhe audicioni është një ndër ta. Dhe aktorët ndoshta ajo është çelësi i suksesit atje që secili rol e ka aktorin adekuat. Po.
parasysh se ndoshta ky roli I nuk mund më shkoj se cili rol mua. Po mund ta shohin se ky rol është më I përshtatshëm për Almedinin, po ky tjetër jo. Po. Dhe për atë arsye është audicioni, dhe është sukseset në secilin projekt jashtë janë shumë më të mëdha se sa këtu tek ne. Po. Ku shohim se është një botë e kufizuar. Definitivisht, a sheh veten se do kesh mundësi të marrësh pjesë në ndonjë film të vendit tonë? Nuk besoj që do kem mundësinë që të futem në një film, por arsye se tregova merret se ku dihet që skenari duke u shkruar skenari vetëm aktorët janë të përzgjedhur dhe nuk shpresoj që do të ftohem ndonjëherë nga një regjisor apo producent për ndonjë film këtu. Po do thot rrugtimin tënd. E shoj jashtë kufive të Maqedonisë, jo këtu. Almedin ti realisht karrierën tënde si një person I cili do e njohin e nisë si futbolist. E nisë me një gjë tipike maskullore. Shumë maskullore. Se ëndra shumë meshkujve që nga të vegjël është të bëhen futbolist. Ti e nisë këtë rrugtim, ke luajtur në një ekip të Belgjikës shumë vite futbol, madje ke qenë edhe fytyra artistike e kompanisë më të madhe botërore për rroba sportive, për gjëra sportive, Adidas. Dhe më tregot tani deri ku je me futbollin, pasi që unë nuk kam si vajzë shumë informata për futbollin, më trego si nisi rrugtimi për futbollin dhe mbaroi në aktrim, apo filloi në aktrim. Futbolli ishte si dëshire secilit fëmijë, po ja që jo secila ëndër plotësohet. Definitivisht. Kështu që unë kisha një fillim shumë të mbar edhe në futboll, ndoshta suksesi është çelësi I suksesit që është se si cilin gjo që e filloj me motivin më të madh, nëse e shoh që nuk është e realizueshme nga ana ime, nuk futem as pak. Dashuria ndoshta për profesionin. Më e madhe po. Dhe ja që fillova shkon te Goxha Mir, ishte një periudhë shumë e mirë në atë ekip si Racing Genk, një ekip që këtë vit merr pjesë në Champions League. Bravo. Në kompeticionet më të vëlla të botës. Po ja që nuk përfundoi ashtu si kishim dëshirë ne, ku operova dy herë. Dhe ja që ishte përfundimi ishte shtash shikoj televizor vetëm shikoj futboll vetëm televizion. Patkeqësisht. Patkeqësisht, po jo. Ja. Do thot këtu u ndërprej ai rutinë. Po, para 2 vite kam 3 vite në fakt. E kam ndalu komplet futbollin për arsye të komës. Aha. At mungon. Mungon shumë. Po ja që po e zëvendësoj nga pak me futboll, me aktrimin, me stand-up comedy, do thot duhet nuk duhet dorëzohemi kur në jetë, ja që nëse mbyllet një ide duhet ta hapim tjetrën. Po, definitivisht. Kështu që e kam pasur që futbolli është nuk shkon, e pata mundësinë 2015-ën që të jem pjesë e Adidasit ku e cek edhe më herët. Dhe ka qenë një kampanjë shumë e mirë, një kampanjë që ka dhënë shumë mundësi që të njohësh shumë njerëz. Nuk mund të jetë Adidas dhe të jetë keq. Jo, nuk ka mundësi. Definitivisht është kampanjë shumë e mirë. Po dhe morëm dëshmime me si si artistic face dhe çmimi si produksioni me idenë kreative më të mirë. Bravo. Dhe ka qenë një experience shumë mjaftë mirë. Ku edhe produksioni ka qenë nga Kumanova. Bravo. Ekipin e kam pas komplet shqiptar. Po, shumë bukur për të dëgjuar, por ja që patkeqësisht ndonjëherë jeta na vendos disa bariera, pa marr parasysh dëshirës tonë të flakt për ndonjë gjë, patkeqësisht duhet të ndërprer pasi që jeta thot ashtu. E mira e gjithë kësaj është që ti po e gjen veten edhe në drejtime tjera, madje një drejtim shumë I mirë është edhe aktrimi. Më trego tash konkretisht kur seriali përfundoi, me çka po mirresh, jeton në Belgjik apo ke ardhur në vendin tonë? Më shumë jashtë kufive të Maqedonisë, sepse kam erët Ardi Slomi thot një fjalë shumë të mirë, nëse don të kesh sukses në aktrim, sa më larg Ballkanit. Kështu që në punën e aktrimit mirë më shumë në Belgjik dhe në Holand, ku edhe flas gjuhën holandeze. Ku jam tash për momentin të shkruaj edhe një skenar për një film të shkurt. Do në të provosh veten edhe si skenarist apo si regjisor? Temën, do më thonë idejnë e kam pas Goxha Moti para se të filloj si aktor. Me aktrim, po. Po ja që nuk kam pas gjithmonë ëndër me realizu ato, ku jam të duke shkru tash për momentin, po ja që edhe jam duke u përgatit për stand-upin tjetër që do të marrë pjesë, që do të jetë në Holandë, ku gara do të jetë edhe më ngushtë për arsye se në kësaj rrave do të jetë secila
secili aktor apo si më thon komedian performues e ka një kohë caktuar gjatë asaj kohe caktuar duhet të jap maksimum do të llogaritën sa fjalë thot gjatë asaj kohe A kërkohet ndoshta ndonjë kriter të thuen, le të themi, 300 fjalë apo? Jo, sa më shumë të thuash aq më mirë. Wow. Pastaj kontrollohet dhe e qeshura e publikut në sa si llogaritet me megahertz si është. Dhe ajo llogaritet sa publiku ka qesh me atë që ka thonë ti dhe llogaritet deri në sa e zgjat. Parasysh se ka aktor që mund ta çon shumë gjatë, por nuk thot shumë. Po ka aktor që gjatë asaj gjysmore mund thot Sa ti që ka thonë gjatë një ore. Dhe ne këtu e logaritim se sa festivalet mira ka jashtë vindit tonë. Shumë sfiduese, po edhe jashtë shumë mira. Parasysh se ati mund të nxerrësh një talent, apo mund të nxerrësh një, ndoshta një fëmijë, apo një burrë, apo një vajzë, që ndoshta ajo nuk e din vetë se ka atë talent. Definitivisht. Ke luajtur një rol si jetim e ceke, ke luajtur një rol si prej e një kriminele, Më trego ku e gjen veten më shumë, po luan edhe si një stand-up komedian, në cilin zhanër e sheh Almedini veten më shumë? Besoj që stand-up komedi është pak më e lirë dhe pak më sfiduese, për arsye se gjithçka performanca jote varet nga disponimi jot aty për aty, do të thotë nuk ke kohë që të mendohesh apo të largosh koncentrimin nga aktualja që je aty. Kurse pjesa e filmit dhe serialeve është kënaqësi, është fitim prurse, që themi drejtën. Gjithë luftojnë për atë pjesë. Për atë pjesë, kështu që ajo është pjesë tjetër. Po ja që nuk kisha mund me nda cila është ma... Njënja për favoriteve ndoshta kishë me qenë në stand-up komedi që kisha mojtë me cekë. Ku ndihem shumë më mirë më dhe më rahat. Më rahat, definitivisht. Almedin në serialin Fitke Park, ke punuar me Vildan Maksutin, një aktor i cili ka pas mjaft buj kur ka punuar në vendin ton, patur parasysh se edhe ai tani më ka dal jashtë kufive të Maqedonisë, por ja që e ke patur një eksperiencë të punosh me një aktor shqiptar jashtë vendit ton. Nëse ndonjëherë kishe punuar me ndonjë aktor apo regjisor shqiptar të vendit ton, ke ndonjë emër favorit që do e kishe ndarë me neve ndoshta? Në Vildoni ka qenë eksperiencë shumë mirë, si vim edhe nga i vend, njëti vend. Po, jeni kumanovar të dit. Dhe në serial ka morë pjesë edhe Sabedin Aliju, i cili e laj është një aktor, po gjaj mirë, edhe një shok shumë mirë, ku një jem gati 10 vite me të. Kurse pjesë, pyetjes, cilin aktor kishe pas dhe qirë të luash, Këtu të ne kem shumë aktor të mirë, një ndër... Patë mirësisht kem shumë... Jemi zhëruar edhe ne në këtë pjesë. Shumë, po aktor Adem Koraga më pëlqen shumë si person, si aktor, si e njohë vëllatë personalisht. Është një si më thon një diamant që kemi ne që posedojmë popullin shqiptar, jo vetëm ne të Maqedonisë, por komplet si popull, sepse është një aktor një ndër më të mirët, padyshim. Regjisor kishe ndarë ndoshta regjisor këtu jemi pak më të kufizuar tek regjisorët. Sepse, tek ne nuk kem të regjisor edukat i cili e bën vetëm zhanrin e filmit apo serialit apo teatrit. Kështu që nuk ndoshta kem na i bër dearin e kem prej Kumanovas, dhe ajo është një qëllosh shumë i mirë. Kurse skenarist, apo edhe skenarist dhe regjisor që kisha dëshirë të madhe me puno është Ardi Islami. E pëlqej jashtë mase tepër. Është një mund të themi më i miri që kemi në zonën e skenarit, po edhe në regji. Është një djalë aq kreativ, një djalë cili secilën vepër për çka ka bërë deri tash. E ka treguar me një fjalë vetën shumë sukses. Vetëm se ka talent shumë të madh ajo. Po, definitivisht. Dhe ka kryer duket një master ka kryer në Holand, ku një prej që kam më ka hasë të atakoj një ish koleg të Ardit në Holand, ku ka, ku e cilëson edhe aj shumë mjaft sepse edhe i thot që ai ka ideal ka një talent që është zakonshëm. Është zakonshëm definitivisht. Ke përmendur ndërëmrat më të mirë të cilët i kemi dhe është tira e parë në fakt për mua si gazetare që po flas me një aktor për
tema kaq të lezetshme, asnjëherë ndoshta nuk kemi dalur nga korniza e temës të caktuar. Sot folëm pak edhe për aktorët me cilët ti kishe punuar, regjisorët me cilët ti kishe punuar, u informuam pak për filmin të cilin ke punuar, u informuam për stand-up komedinë si pjesën më të preferuar tënde dhe krejt për në fund më intereson familja si po e pret këtë ndryshim apo evoluim tëndin në gjithë këto profesione, në gjithë këto suksese tua të cilat i ke. Po, familja është shtylla kryesore që më mbështet, edhe përveç se shoqërisë që edhe kem shok dhe shoqë të cilët i kem mbrapa, po ja që familja është shtylla kryesore. Ata të cilët si për të mirë dhe për të keq, njerëzit më kritik. Ata janë edhe njerëzit më kritik për arsye se babi dhe për shembull prindërit, ata e shohin një projektimin, por ata nuk janë ata të cilët din të vlerësojnë sepse nuk janë profesionistë të atë aspekti, po ja që edhe nuk janë njerëz që ta bojnë qefin, që këse shohën që ke puni gafo më nëjsen, janë ata që cilët parë të kritikojnë. Po. Kurse një shoqëri, falë zotit që kem shoqëri edhe gjonë, kem shokë e shoqët cilët pa ato ndështë alë s'keshim mund të arrim. Janë motivuesit më të mirë. Më të mirë, për arsye se nuk shpesh herë nuk lunë rol vetëm familja, po ja që edhe rrethi cili të rrethën. Definitivisht, kem një shumë rëndësishme. Shoqet Dejan e cila është ekstrem një shoqet cila të motivon në aspektin profesional, kemi semërën, kemi do të këto i ceka me emra, për asyje se janë qarë zakonshme. Kështu që shpresoj që ata tjerë që nuk i kom cek, nuk preken. Po, pa tjetër, janë shoqëri e mirë, besoj dhe nuk do ju ngelet hatri. Almedin, këtu po e përfundojmë bisedën tonë shumë të këndshme, e kemi shfryzuar edhe motin e mirë, pasi që e kemi edhe pak ditë në jetët tona, në përditshmërit e tona. Unë të falenderoj te i mase që ke ndarë kohë sot tjesh me misionin tonë, dhe po kemi ndarë, le temi, momente shumë të bukura nga eksperiencat e tu tua deri në sukseset e deri tanishme do të thotë. Unë me të vërtetë turoj nga zemra që pse jo të arrish suksese edhe më të mëdha, aty ku synon të jesh gjithmonë jashtë akovive të maqedonisë. Bëj shaka, pse jo të kishim pa edhe në vendin ton, do të kishte qenë shumë mirë, por gjithsesi të urojmë shumë suksese. Faleminderit edhe njëherë për ftesën, ish kënaqësi që të jem pjesë e emisionit tuaj. Dhe uroj edhe juve si gazetarë për dhe si emision që të keni sukses edhe më të tjeshtë. Faleminderit shumë. Të nderuar teleshikues, këtu do japim fund bisedës tonë me tashmë aktorin Almedin Ismailin. Ishte nderë dhe kënaqësi që të ndajmë gjithë këto eksperienca të bukura, të cilat jo gjithmonë i dëgjojmë në vendin tonë. Unë uroj që gjithë këta energji pozitive kemi arritur ta transmetojmë nëpërmjet ekraneve televizive apo pse jo në rrjetet sociale, pa marr parasysh nga ku po na shikoni. Dhe deri në takimin e tonë të radhës, mos harroni që përditshmëritë juaja t'i kaloni me njerëzit e juaj më të dashur. Faleminderit edhe njëherë shumë për vëmendjen dhe ne shihemi në takimin e radhës.